Ditën e sotme partitë politike që do të bëjnë pjesë e garës për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit hapin zyrtarisht fushatën elektorale. Në dallim nga më të përparshmet, ajo do të jetë kushtetuar nga masat kufizuese anti-Covid, ku vetëm një ditë më parë Komiteti Teknik i Ekspertëve ka ndaluar grumbullimet edhe për dy javët në vijim. Në lidhje me mënyrën se si do të funksionojë kjo fushatë për forcën qeverisëse, televizioni Adrianet kontaktoi koordinatorin politik të Qark Kulturës, i cili u shpreh se pas shpalljes së listës së kandidatëve për deputet, është detyrë dhe përgjegjësi e tyre të japin informacionin e kërkuar. Nga kjo përgjigje, Adrianet kontaktoi disa nga kandidatët për deputetët të majtëve për qarkun Durrës, por asnjëri prej tyre nuk ka gjetur mundësinë për t'u intervistuar, duke e lidhur qëndrimin me mungesën e kohës fizike dhe jo me mungesën e dëshirës për t'u prononcuar. Televizioni Adrianet mbetet i hapur për të dëgjuar dhe pasqyruar kundërshtrimin e çdo kandidati për deputet, pavarësisht ngjyrimeve politike, duke shpresuar që vizioni i tyre do të përcillet te votuesit përpara zgjedhjeve të përgjithshme të 25 prillit. Ndërkohë, ditën e nesërme pritet të vijë në Durrës kryeministri i vendit, i renditur i tetë në listën e kandidatëve për deputet të Qarkut Durrës, Edi Rama.